Sot e ndoni, a është Kurti në një kurs tjetër për plasje me Bashkimin Evropian duke sulmuar Miroslav Leçak dhe çfarë po kërkohet? Dhe jo vetëm bën, edhe shobat ju e pat. Unë do filloj thjesht pak. Ju e dini që Zoti Kurti është i obliguar nga rezoluta e Kuvendit Kosovës që përpara dhe mbrapa çdo takimi gjithmonë të japë llogari në Parlamentin e Kosovës. Kjo nuk ndodh. Dhe përveç pjesës problematike që është në qeverinë e Kosovës, duhet kemi parasysh që Kosova, më vjen keq ta them, ka një opozitë e cila në shumë momente ka qëndrime abstrakte për sa i përket dialogut. Zoti Muja tha diçka dhe mund kuptojmë shumë mirë qëndrimin e Kosovës tashmë për sa i përket dialogut. Kosova po mundohet që ta ngrihet dialogun për një arsye të thjeshtë. Vazhdimisht Brukseli luan me rregulla të ndryshme loje. Dhe ky është një nga problemet më të mëdha. Pse? Ka një evolucion në sensin jo pozitiv të këtyre ndryshimeve. Dhe përsa i përket që ndryshime... Cili është evolucioni dhe dua të di ku e shihni ndryshimin? Pra, pse bën kjo herë diferencën? Kjo bën, sepse që në pjesën më përpara të Brukselit, kur ka pasur një hierarki nenësh, përsa i përket marrëveshjes. Këto kanë evoluar me kalimin e kohës. Pastaj është mbivendosur plani franko-gjerman dhe pastaj plani i orit, i cili... Zotja Andoni, por më thoni, në cilin moment nuk ka qenë i qëndërzuar asociacioni, ose si quhet ndryshe zajednica. Pra, kur ka pasur një çfokusim palaserbe nga ky kusht themelor i tyre? Shikoni, Kosova është vendosur përballë obligimit të disa neneve, ku një nga nenet kryesore ka qenë neni cili lidhesh me asociacionin, për arsye në vetme që strukturat paralele serbe, po edhe i gjithë qëndrimi serb të përfshihesh në këtë vazhd. Kini parasysh që në Bosnjë, Hercegovinë, ka pasur shumë probleme që në fillim dhe gjykata ka qenë përballë fakteve të tilla që ne i kemi anashkaluar kësaj kohë. Njerëzit në Kosovë kanë gjykuar në mendimin tim, shumë mirë për të fituar kohë në këtë moment, por në momentet më përpara, kur i është dashur faktori ndërkombëtar për të qëndruar më afër, dhe tek pjesa e firmës që është vendosur në marrëveshje, duhet të ishte shumë e kujdesshme. Kemi vazhdimisht qëndrime për firmën, në cilën prej marrëveshjeve po flisni? Po është marrëveshja ku pala serbe nuk ka firmosur. Nuk ka firmosur dhe orin, nuk ka firmosur dhe marrëveshjen përpara. Dhe Kosova gjithmonë i është dashur që të fitoj pikë, të fitoj kohë dhe në ato momente është vlerësuar dhe Zoti Leçak dhe Zoti Borrell. Pastaj pak më vonë, ju e keni parasysh që Serbia për shkak të ndryshimit konjunkturave, për shkak mos harroni asnjëherë evolimin e asaj që po ndodh në Ukrainë, për shkak të presionit nga ana tjetër që i po i bëhet Serbisë për sa i përket të sanksioneve, duket se pesha tani ka marrë nga pjesa e Serbisë. Po mendoj që në këtë moment Kosova po vuan ambiguitetin e qëndrimeve të Brukselit. Porse? Që do thotë se ju me këtë argument po jepni të drejtë akuzës së kryeministrit Kurti? Jo, këtë po them, më lërë të mbaroj. Në momentin që ti e ke këtë avantazh të vogël, në momentin që Kosova bëri një hap të madh bashkë me Serbinë që ulën dialog, sepse kshu po bëhet dialogu tash. Kini parasysh deri në zgjedhjet e strukturave të Bashkimit Evropian që janë afër, do dëgjojmë dhe gjëra të tjera në dialog, sepse u duhet burokratëve të Brukselit që dialogu të prodhojë diçka, sepse u duhet si i duhet për fushatën e tyre zgjedhore. Dhe fjalimi fundit i zonjës van der Leyen ishte gati fjalim zgjedhor për krahët asaj. Zotit Kurti në tagrin e tij si kryeministër dhe duke filluar dhe nga premtimet që dha në fillim, prioritet ju e dini, dialogu ishte në rendin e 7, e kaloi në rendin e 4, tash i ka kaluar rendin e parë, sepse Kosova është detyruar, është obliguar për dialogun, sepse për ndryshe nuk mund të eci. Në rendin e 7 ishte vetëm në kohë fushate dhe premtimesh. Në realitet nuk ka qenë ndonjëherë aq larg. Në vend 4 tani ka kaluar në vendin e parë. Zotit Kurti si kryeministër dhe duke pasur informacion, duke njohur strukturën e dialogut më mirë, duhet të ishte shumë i kujdesshëm, sidomos me zyrtarët, Borrell dhe Leçak. Edhe me akuzat të kësaj natyre.
sepse në këtë rast po jep pik Zotit Vuçiç, që më vjen keq ta them, qoftë nga statura intelektuale, qoftë nga mënyra si është përqasë në dialog, ka mangësi të jashtëzakonshme, që në një farë mënyrë Kosova duhet i promovoj në favorin e vetë.